Faleminderit juve për ftesën. Si paraqitet situata aktualisht në Francë, në Lyon, në qytetin ku ti je? Ka pasur protesta ende apo kanë përfunduar me kërkesën që ka bërë gjyshja 17-vjeçarit të ndjerë, e cila kërkoi protestuesve që të tërhiqen nga veprimet e dhunshme? Atëherë situata në Lyon, por jo vetëm në Lyon, por edhe në qytete të tjera të mëdha si Parisi, Marseja, Tuluza, Strasburgu dhe kryesisht në periferi të këtyre qyteteve vazhdon të jetë, le të themi, në gjendje mjaft të trazduar. Do doja të theksoja së pari se në qeverisin e Macron është revolta më e madhe që shkaktohet në Francë, në fakt, pas protestave të Gilets Jaunes dhe të reformës së pensioneve, është një të rinjt të moshave 14 gjerë në 15 vjeç, po shkaktojnë dhunë, po plaçkisin dhe kjo ka shkaktuar tronditje në publikun e gjerë francez, por jo vetëm, gjithashtu kryetarët e bashkive, si dhe të zgjedhurit lokal janë të tronditur dhe mjaft të shqetësuar nga rrjeta që ka marrë që kanë marrë ngjarjet që nga vrasja e Naelit 17-vjeçarit në Nanterre. A ishte vrasja e 17-vjeçarit vetëm një mbushje e kupës, vetëm një shkëndi që çoi në derdhjen e kupës që ishte mbushur tashmë me probleme sociale që hasen në Francë mes komuniteteve kryesisht të huaja me origjinë nga vendet e Afrikës së Veriut? Atëherë vrasja e 17-vjeçarit po konsiderohet në mënyrë masive vetëm si një, le themi, si një protest, si një pretekst nga ana e qeveritarëve, por edhe nga ana e qeveritarëve e qytetarëve francez, po konsiderohet vetëm si një pretekst, sepse në fakt nuk po flasim më për solidarizim me familjen e 17-vjeçarit, nuk po flasim më për dhunën policore që përhapur në revoltat e mëparshme në Francë, po flasim sot për një dhunë që po shkaktohet ndaj qytetarëve, qoftë të huaj, qoftë francez, po flasim për shkatrimin e komisariateve të ndërtesave publike. Ajo që ka shmërënd është se po vjet zjarë dhe në banesat ku familjet po banojnë, po vjet zjarë makinave, tramway, pra transportit publik, dhe është përhapur një dhunë e gjerë ndaj publikut dhe për njerëzit kjo nuk është më një solidarizim me atë që ka ndodhur, por është thjesht një dëshirë e këtyre grupimeve për të ushtruar dhunë dhe për të marrë kontrollin në Francë. Amita, duke qenë se ju jeni pjesë e strukturave mjekosociale, si ka qenë situata në këto 6 ditë protestës? Ka pasur dëme të mëdha në njerëz, në dëmtime, flas, në plagosje të tyre, qoftë nga ana e policisë së shtetit, qoftë nga ana e protestuesve, aq të dhunshme kanë qenë sa pasqyrohen media, juve që jeni vetë aty, si keni parë? Bilanci është i rëndë, në fakt, po ta krahasojmë me protestat e mëparshme, por edhe me trazirat që datojnë shumë më lart. Bilanci është i rëndë, Ministria e Mbrendshme dje tha që gjerë tani 5.000 makina janë djegur, ndërtohet edhe tramway që kanë vlerën e 5 miliard euro, 10.000 objekte publike janë ndjegur, gjithashtu 10.000 objekte publike janë ndjegur? 10.000, po. 1.000 ndërtesa janë plaçkitur, janë ndjegur ose janë degraduar, duke përfshirë këtu, si që thash pak edhe më parë, ju vetëm banesa ku jetojnë njerëz, që ka përbën një rrezik dhe ka traumatizuar shumë familje, por edhe dyqane, qendra tregtare, si Nike, Auchani, Apple, apo Carrefour, pra njerëzit janë futur në mask në për qendra tregtare dhe po marrin të gjitha objektet. Pra janë përdorur si pretekst për të kryer veprimet e tjera të dhunshme. Po. Pra ndaj e theksova pak më parë që në këtë përshkallëzim të dhunës nuk kemi të bëjmë më, dhe me të drejtë është deklaruar që s'kemi të bëjmë më me një solidarizim me familjen apo me vrasjen e 17-vjeçarit, me një humbje jete. Sot kemi të bëjmë me një grupim të rinjsh të cilët po sfidojnë forcat policore, po sfidojnë shtetin, por gjithashtu edhe po shkaktojnë terror në popullsinë e thjeshtë. Ne për shembull në strukturat mjekosociale puna përfundon në orën 8 të mbrëmjes dhe ekipi i natës e merr
E merë punë në orën 8, gjithashtu në 8 të mbrëmjes. Kemi thënë punonjësve që të largohen në orën 6 të mbrëmjes, sepse transporti publik nuk funksionon më, dhe ka punonjës që punojnë, jetojnë larg, dhe është rrezikshme për to që të jetojnë, që të marrin transportin publik. Është rrezikshme që të shkojnë në shtëpi pas orës 6 pas dite? Pas orës 6 pas dite, pra konsiderohet një orë vonë për të kthyer në shtëpi. Edhe në këto dy ditët e fundit që ka rënë disi intensiteti sërish, jemi në të njëjtat kushte. Po, absolutisht. Amida, duke qenë se ne si vend nuk është se kemi eksperiencën e protestave të mëdha, jam kurios të di si organizohen qytetarët atje, si dalin në sheshe dhe bëjnë ato veprime që denjësisht në Europë konsiderohen protest, pra japin definimin protestës. Atëherë, në fakt, francezët kanë një shpirt rebel, sindikatat janë shumë prezente, për shembol nëse flasë për të drejtat e punëtorve, edhe konventa kolektive i përcaktun mirë të drejtat e punonjësve, pra sindikatat janë shumë prezente, por në rastin konkret, dhuna policore, dhe të themi, dhe dëshira e qeverisë për t'i shtypur protestat në mënyrë të dhunshme, pa t'i shkaktuar gjërësisht shumë pak nësi në popull. Dhe në datë 27, kër u vra në Eli nga një policë, që arpulloi video në mënyrë masive. Dhe ne edhim që kur shohim një video me zë të virale globalisht, kur shkakton shumë emocion në popull. Dhe populli u aktiv, pra u revoltua dhe u organizua në një mënyrë shumë të natyrshme, sepse patëm një video me zë dhe figurë. Një dhe vrasja ishte e pa justifikueshme në rrethanat në cilat ndodhi. I gjithë populli francez ju bashkua kësaj proteste për të dhe nisi në fakt si një pakënaqësi ndaj dhunës policore për ndaj popullit. Ndaj popullit në tërsi, pra nuk është se kemi të bëjmë opozita ju bashkua protestës. Nuk kemi në kushtet kur kemi të bëjmë me një paragjykim ose një reagim vetëm të komunitetit, për shumë nga veriu i Afrikës, me origin nga veriu i Afrikës. Absolutisht jo, absolutisht jo. Në datë 27 qershor, në momentin që u përhap videoja me figurë dhe zë, i gjithë populli francez u mobilizua në mënyrë shumë të natyrshme dhe spontane, të gjithë dolën në rrugë dhe e dënuan ashpër këtë dhunë policore. Më pas, në datë 30 qershor, e gjitha mori një rrjedh tjetër, të rinjt e zonave si që konsiderohen këtu zonë prioriter, pra zona prioritare janë zonën të rezikshme në fakt, zona të ndjeshme që uën ndryshe, të rinjt e këture zonave dollën, janë minoren, janë që të gjithë të veshu në mënyrë të njëjtë, dhe me lënd të plasëse, më pas janë organizuar në rjetët sociale, dhe me lënd të plasëse kanë marë kontrolin e ju vetëm të zonave të tyre, por edhe të qendrave të qytetit. Momentalisht, Ministria e Mbrëmshme ka deklaruar se ka mobilizuar 25.000 forca policore në të gjithë territorin francez. Por, si që është tekstuar, policia nuk është në sulm momentalisht, pra është vetëm në vetë mbrojtje, letë themi. Po, punimi tyre është mbrojtja e të mirave publike dhe por mbi gjitha e sigurisë të njerëzve. E qartë. Amida, të falenderojmë shumë për gjithë informacionet që përcove me ne dhe pasqyrimin e situatës atje që na bëre drejt për drejt në Panorama TV dhe të urojmë një ditë të mbarë. Jini e sigurt, të kujdes. Faleminderit. Gjithë të mirat dhe ju. Faleminderit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për informacionet më të fundit ju mund të shkojnë në panorama.com.al për të informuar mbi ngjarjet më të fundit nga vendi dhe nga bota. Bashkë ndajemi këtu, shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare për të vijuar më pas me edicionet e tjera informative.